Mi kthehemi në studio, do të flasim tani për sportin, për magjinë e Ligës Kampionëve, një ekskluzivitet ky i Tring. Do të diskutojmë në studio me një tifoz të Bayernit që nuk i ka shumë gjëra të rrezi mbrëmjen e sotme. Mirëmëngjes, Njer Tami. Kur i vjen dita milanezve, të më thënë, kupton? Mirë po, është pozitive, sepse njërën 16 vjetë duhet nga njërën, më fjallë, kupton? Me gjitha të kjo ishte në kuadrin e Shakas, pasi të tërë... Një barazim nga Milani me vlerën e fitores. Të them të drejten, kur shikoja ndeshjen dje, më binte mirë që dëgjoja në momenti kur ka shënuar golin Giroud, sigurisht dëgjojshin në përlokale dhe më në bërtisin, sepse duam apo s'duam ne, tifozët milanes në Shqipëri janë të pranishëm, pasi është një skuadrë e madhe, është një emër, është një fanel. Dhe do thoja unë, përsa i përket ndeshjes e djeshme, sigurisht që edhe pse vinte një moment që ndoshta Milani nuk po bën mirë shumë në kampionat, përballë një skuadre të Napolit që mbas fitores 4-0 ndaj Liverpoolit, ishte vetë Klopp i cili tha që shiko, kjo është një skuadër shumë e madhe dhe unë nuk habitem që edhe nëse kjo shkon në finalin e Champions League-s. Tani këtë fjalë i tha Klopp mbas humbjes që bëri 4-0 në stadiumin Maradona, ndërkohë vetë analistët, ku një ndër këta ishte edhe i madhi Gary Lineker, kur tha që e shikoi Napolin si një skuadër që vërtet është, më thënë, me pikët që ka dhe me gjendin aktuale që ka të lojtarve, kryeson kampionatin italian dhe tashmë është pothuajse është e shpallur kampion i Italisë. Unë nuk habitem nëse edhe ky Napoli shkon në... Të them të drejtën, kur u hodh shorti, sigurisht skuadrat italiane, mbasi nga 8 skuadrat, 3 ishin italiane, sigurisht që do përplasishin me njëra tjetërën. Por kur mendoj që shorti përplas Bayern Paris Saint-Germain, Bayern Manchester City, dhe ndërkohë në krahun tjetër skuadrat italiane përplasen me njëra tjetërën dhe një nga këto skuadra tashmë aq më tepër që edhe me fitoren e Interit në Lisbon ndaj Benficës, tashmë dihet që dihet të paktën një skuadër italiane do të shkojë në finalen e Istanbulit. Por ky është do pak fat, sepse Champions League-a vërtet të skuadrat e mëdhaja nuk kur vjen fundi, Joey, ne kemi parë që në fund të edicionit ose në fund kur shikojmë në finale, emrat e këtyre të paktën 10-15 viteve të fundit sigurisht janë emra të mëdhej. Apo jo, kemi Real Madridit, kemi Bayernin, kemi skuadra që ka ikur koha kur Kupën e Kampioneve fitonte një herë Crvena Zvezda, një herë Universitetea e Steaua e Bukureshtit, domethënë nuk kam tashmë dihet që emrat e mëdha, emrat që peshojnë, sigurisht Champions League-a i ka këto. Por përsa i përket ndeshjes së djeshme, unë do thoja ishte një ndeshje që rezultati i ndeshjes parë sigurisht që e bënte Milanin të ishte tepër komod. Përsa i përket aty 90 minutave kemi parë një do thoja unë një volum loje shumë nga skuadra napolitane. Edhe pse përsa i përket po të shikoj një krah, pavarësisht se në krahun e djathtë u dëmtua Politano, në krahun e majtë Gjorgjani, unë do thoja që ka bërë një volum loje, por dukesh se sikur aksionet e Napolit ishin pak disi të lexueshme. Një Milan pothuajse i kthyer mbrapa. Pioli edhe në intervistën që dha mbas nesër sigurisht që tha që shiko, me rezultatin 1-0 të ndeshjes parë, sigurisht Milani ishte komod për sa i përket ndeshjes së dytë, kur them komod, sepse kemi të bëjmë me një edhe pse ishte në lokun e Champions League-s, Serie A, domethënë kishin dy skuadra që tashmë e din filozofinë e njëra tjetër, sepse ishte një kampionat brenda kampionatit italian dhe kur luajnë dy skuadra italiane sigurisht mua më kujtonte Milani dje atë Interin e famshëm me Mourinho ku shpreha u parkua autobusi, parkimi autobusit, por ja që në finale shkon edhe kështu, nuk them si Milani bëri, por këtu futet dhe fanela. Kur them futet dhe fanela, sepse eksperienca e Milani të 7 titut e Champions League, sigurisht e bëjnë Milani një skuadër që vërtet nuk është më mirë në thoja unë përsa i përket brenda kampionatit italian ose një, sepse Napoli, thash një rajtë, ato që thash në fillim, i qëndroj fjales edhe sigurisht që Napoli është një skuadër vërtet për të admiruar, sepse edhe kalimin e grupit të kuret kishte me skuadra jo të leta, edhe kur ka shkuar dhe titullit kampion në Serisa dhe tashmë po feston, po përgatitet për të festuar titullin e Serisa, por Champions League është tjetër gjë, sepse thash njërë, Milani të regoj që është një
është një emër i shumë i madh. Vërtet Milan i viteve të fundit nuk ka bërë Milanin e madh, ashtu siç kemi mësuar ne ta shikojmë, se të fitosh atë Champions League-n, edhe kur kujtojmë prapë së prapi tifozat janë të kënaqur për këtë hap të madh, dhe aq më tepër tashmë që presin, sepse një tjetër ndeshje e Serie A do jetë përballje, ku tashmë mendohet që Milani për të shkuar në finalen e Stambollit do të ketë përballë Interin. Kjo të paktën në 90% në letër, sepse duke menduar që rezultati ndeshjes së parë është 0-2 në Lisbon, unë do thoja që nuk do të kemi shumë histori. Megjithatë, futbolli ka të papriturat e veta, por do thoja që Napoli duhet të menaxhonte më mirë për sa i përket duke sikur Napoli arriti të kuptonte një gjë që shiko, në Serie A është tjetër gjë dhe në Champions League është tjetër gjë. Gjitha i stadiumi Maradona i mbushur te, ndoshta tifozët sigurisht që prisin më shumë nga skuadra e tyre, sepse pash më momenti kur nigeriani domethënë bëshënoi, tregoi aftësitë e tij, edhe pse gjatë gjithë 90 minutave sigurisht ajo që i mungonte Napolit ishte finalizimi. Mbi 20 e ca gjujtë, vërtet volumi. Pati një mungesë respekti nga taktikat e Napolit në raport me Milanin, pra ishte një ekip që donte të bënte Barcelonën e Guardiolës të dikurshme, por nuk kishte kondicionin nevojshëm për ta luajtur atë lloj loje. Duhet i linte Milanit pak më shumë topi? Sigurisht, tani shiko, Napoli e kishte venduar sepse ne e pam që 20 minutat e para nuk kemi parë, në vetëm një kontakt të parë që Milan i shkoi te porta ishte momenti i penaltisë. Momenti kur Leao gjithë kjo skuadër komplekse, sepse Napoli është një skuadër që duke filluar nga portieri, se ne e pam portierin se ç'bëri dje, deri tek sulmi, do të thonë është një skuadër që do thoja ka një performancë me përsa i përket lojtarëve shumë të mirë. Bile edhe stolin, unë do thoja Napoli është një skuadër që ka stol. Mirë po dëmtimi Politanos dje. Në kraunë e majt Gjorgjani që normalisht po bën shumë mirë në Serie A, është nga lojtarët, do të thonë Napoli jo rastisht po del kampion Italisë. Sepse të dalësh kampion Italisë, duhet thotë të jetë edhe, domethënë, të lesh mbrapa Juventusin, të lesh Interin, të lesh Milanin, të lesh Romën, të lesh Lazion, domethënë, janë disa skuadra që aq më tepër që ne e kemi parë Napolin që e viteve të fundit është një Napol që vërtet ka dalë në Champions League, vërtet ka dalë në katër më të mirat, por sigurisht titulli kampion ishte bërë pronë Juventusit. Në një moment caktuar kaloi Interi. Milani deri diku është aty dhe normalisht është një emër shumë i madh që gjithmonë kur është te katër më të mirat e futbollit italian meriton të jetë atje. Mirë, po shikojmë që tashmë është ngritur Lazio, është ngritur Roma tani. Napoli normalisht mendoi sikur kjo sigurisht në anën figurative, domethënë sepse Champions League është Champions League, por nuk është Serie A. Napoli në 20 minutat e para vërtet nëse aty do të kishim bër ose do të kishte realizuar një gol, sigurisht që gjërat mund të kishin shkuar më ndryshe. Por me atë arsenal lojtarësh përballë një Milani që duam apo s'duam ne, sigurisht që Milani është ai që është, por Leao dhe Theo Hernandez sigurisht janë lojtarë që normalisht edhe ndeshjen e djeshme, jo rastisht të FIFA dje, edhe më fal UEFA, më mbas ndeshjes lojtari më të mirë shpalli portugezin Leao. Kjo për të treguar që Milani nuk është se ka vjedhur asgjë. Unë do thoja Milani ka bërë një ndeshje që ashtu siç duhet bënte një skuadër italiane. Edhe pse ndoshta tifozët nuk janë shumë entuziast për sa i përket, por mbas 16 vjetësh Milani shkon në një eveniment, shkon në një fazë të tillë, kishte vite, domethënë aq më tepër, kur flasim për një skuadër që ka fituar 7 herë Champions League-n, sepse të flasësh për një skuadër si Napoli që shiko, e ka sukses shkon deri këtu, sigurisht është, por Milani është një skuadër që normalisht e ka merituar aty deri aty ku ka shkuar. Tani flasim pak edhe për Realin Madridit dhe Ancelotin, para se të shkojmë tek ndeshja e djeshme. Ancelotti që me rëndin e shortit ka telefonuar Maldinin sipas medjave gjithmonë dhe i ka thënë që shihemi në Stamboll. Ka një mundësi të shohim një përballje, po themi Real Milan finale, dhe ndeshja e djeshme Realit çfarë dëshmoj? Është një ekip që nuk fal. Tani unë di të them vetëm një gjë. Eksperjenca e viteve të fundit të Realit Madridit ku kishte vite që evenimenti më i lartë që i futbollit, unë gjithmonë e kam përmendur edhe në studio, por sidomos këtu në studio që në evenimenti i Champions League-s është një ekskluzivitet i paketës string dhe gjithmonë kam thënë në këtë studio që
Champions League është një performancë shumë e lartë, unë do thoja edhe mbi kampionatin botëror. Pavarësisht se kampionati botëror mbledh hyjet, por kur bëhet fjalë për Champions League-n, edhe nëse do të referohemi historisë të paktën të viteve të fundit, Reali theu një tabu që ndoshta kishte vite, kishte ekipe që kishin fituar 2 herë. Kishte vite që nuk e fitonin sepse ne ishim mësuar që në para 92-shit se kjo të merrte formatin e Champions League-s, si quheshe Kupa e Kampioneve, sigurisht që vitet 71, 72, 73 të Ajaxit, 74, 75, 76 të Bayern Munich-ut e bën këtë hegemoni që ndoshta në mbaskrijimin të 92-shit nuk kishim një skuadër që ta fitonte minimumi 2 herë. Reali Madridi dhe vetë Reali ka fituar 5 herë me Puskas. Reali Madridi ishte nga ato skuadra që me Zidanin i fitoi 3 herë. Domethënë ka thyer disa tabu. Dhe tashmë unë them gjithmonë, Bayern Munich mund të fituar 6 Champions League. Ka lënë 7 finale të tjera. Domthonë të lësh 7 finale dhe po ti kujtoj se me kë ka lënë ato 7 finale, unë do thoja që domthonë të vjen të se shiko, të lësh një finale me një emër, unë sigurisht unë nuk dua të ofendoj këtu as Aston Villën që ka humbur finale me Aston Villën në Kupën e Kampioneve, apo jo, sepse ajo është historia e Kupës Kampioneve. Pavarësisht se në 92-shin nuk riuat Champions League, ka lënë me Porto, ka lënë, domthonë një Bayern ka lënë me Chelsea brenda në stadiumin e vet në Allianz Arena dhe në avantazh për shumë me një Chelsea që kishte një trajner emergjent me Di Matteo, thash njëherë, nuk dua se ftoj këto i përbëj, kjo është historia. Por ky është futbolli, kjo është Champions League. Dhe sigurisht, do të thënë ka fituar finalet e tjera, por për këtë pyetja juaj, Reali Madridit është një Real i cili duhet ta thyesh pa shkuar në finale, Gjoj. Okej. Okay. Në momentin që Gjoj Reali shkon në finale, unë do thoja statistikat nuk ka nganjëherë tifozët thon nuk e fiton 2 herë, nuk e fiton 3 herë, ose thojmë shikoj se e fitoi vitin që kaloi, nuk ja jap, domethënë fillojnë me fantazira që të vetëm te Champions League nuk ka, domethënë kupton? Thash njëherë, dhe ata që vënë atë skedin në 2000 lekë, duhet arrin të kuptojnë që nuk ka shifër apo nuk ka që mund të bëj sepse Champions League vetëm një kalim turi përkthehet në miliona. Dhe më thënë, Napoli dje, shikoja tifozat që si nuk e bën këtu, nuk e bën këtu, nuk e kupton, ka kinezërira nga më të ndryshme, kupton, por kur flasim për Champions League-n, sigurisht, prandaj them që tani një ndeshje Inter-Milan, sigurisht është një derbi tjetër italisë, dhe më thënë, nga një derbi Milan-Napoli, do kalojmë të një derbi tjetër Inter-Milan, dhe një skuadrë italiane tashmë dje që do shkojnë në Istanbul, kupton, pavarësisht se nga gjëja që për intuita e Ancelotit që tashti Ancelotti sigurisht tani këtu ka i problem tjetër. Tu diskutohet Manchester City Real Madridi. Okay. Apo jo. Domethënë Manchester City këtyre viteve të fundit un pa dashur të bëj edhe këtu e kam thënë që shiko, u bë vite që Manchester City dhe Paris Saint-Germain e kërkojnë trofeun shumë të, sepse këto ekipe me lojtar nga më të ndryshëm, do thënë me një performancë lojtarësh, do thoja shumë të rëndë. Tani çat kërkosh tani si mos fitoi Paris Saint-Germain duke pasur Neymar, duke pasur Messi, duke tani kë duhet të ketë Paris Saint-Germain përveç këtyre lojtarëve. Duke filluar që nga Mbappé-ja që është sulmuesi i ardhshëm i këtyre, e de, domethënë në kohën tjetër nga Manchester City. Domethënë mori Alandin, ka marrë një makinë golash, ka marrë Pep Guardiolën, ka fituar çdo gjë në Angli. Ato që bëri ke Bayerni, sigurisht fiton të ke Bayerni, por nuk merr të Champions League. Domethënë ka shkuar te Manchester City, mirë po duke ngritur Manchester City ajtar, sepse titull kampion në Angli sigurisht janë kryesore për skuadrën, por Champions League mbetet Champions League. Mirë po, për sa vite u bë që këto dy skuadra nuk arrin dot, aq më tepër që vjet u takuan me njëra tjetrën. Tami duket sigurisht përjashtove me stil Bayernin. Por gjermanët dihet që janë ekipe që luajnë deri në minutën e fundit, një disavantazh me 3 gola me Manchester City-n, por që vendoset gjithçka sot në Gjermani. Po sigurisht që vendoset, por problematika e Bayern Munich-ut, Gjoj, sigurisht që është, unë do thoja, i kalon pak më tepër se futboll, sepse problematika e brendshme e drejtuesve të Bavares, sigurisht Manes dhe Sanes. Unë do thoja dyshja që drejton tashmë Bayernin, duke filluar nga boshnjaku Salihamidžić, një shtetar bavarez që ka fituar edhe Champions League me Bayern Munich, aq më tepër edhe bashkë me të dhe legjenda Oliver Kahn, një futbollist vërtet shembull për ikon për futbollin gjerman. Por sigurisht që emrat janë të mëdhej dhe normalisht për sa i përket menaxhimit të skuadrës, duket se gjërat kanë krijuar një mbas asaj ndeshje, unë do thoja zënka që s'ishte bërë vaki ndonjëherë, domethënë që ne jetojmë këtu, e dim që futbollistat paguhen me miliona.
Por, kur themi gjobat, më kemi par gjobat deri në 10.000, 20.000 euro, por gjob 500.000 euro, dhe më nësi që shbën manes, të them të drejten, nuk them se më vjen keq për manen, sepse ato i diktubi. Gjesti e shumë i rëndë, dhe më thëmë, gjesti e shumë i rëndë. Kaloj të Nagelsmann, trajneri Nagelsmann bën të mirë të skuadra e Leipzigut, erdi të skuadra bavareze, sigurisht e erdi me një qëllim për të fituar Champions League-n. Eliminohet nga Kupa Gjermanisë, Bayerni i lëkundur deri diku edhe në Bundesligë, vjen trajneri Tuchel, sigurisht që analistët e kanë bërë këtë që ndoshta ky do të ishte diçka i nxituar, ose më mirë për të marrë Tuchelin duhet të pristin të paktën përfundimin e edicionit, edhe nuk kishte pse, domethënë Bayerni të merrte një trajner, sigurisht ka marrë një trajner që ndoshta nuk ka bërë mirë te Paris Saint-Germain, por te Paris Saint-Germain nuk bën mirë asnjë sepse shkon Angelotti nuk bën mirë, shkon Tuchel nuk bën mirë, shkon Tuchel ke Chelsea dhe jep Champions League. Është po ky. Është çështje papi. Mirë po, analistët thonë që Bayerni u nxituan lidhur me shkarkimin e Nagelsmannit, sepse ishte ky Nagelsmann ku të tër kur ra Bayerni me Paris Saint-Germain, sigurisht që gjërat më thanë që shiko, më në fund i erdhi dita Paris Saint-Germain të eliminoi Bayernin, po pam një fitore të bavarezëve në të dyja ndeshjet. Aq më tepër që kishim një Paris që s'ka nevojë për komente. Megjithatë, tek situata aktuale e Bayernit, sigurisht gjërat janë në mënyrë të tillë, sepse blerja e Bayernit që ishte, më thënë, Manea, tashmë është nxjerrë në shitje, dy lojtarë që normalisht janë me pull të kuqe, në kuptimin figurativ, janë Gnabry, që nuk është Gnabry i viteve të një vit apo dy vjet më parë, kur Bayerni fitore Champions League-ën dhe ishte një nga lojtarë më të mirë, ndërkohë edhe një tjetër futbolist që edhe pse Bayerni dhe kombëtare gjermane pret shumë, Sanea, edhe ai duket sikur tashmë Bayerni ka nevojë për një revolucion, sigurisht që e ardhmja e Bayernit tashmë dihet, Murciala dhe e shumë futbollistë të tjerë, por gafat e bërën në ndeshjen e parë, të them të drejtën, normalisht kur mendoj që një Bayer ka bërë një volum loje të tillë, tani po luante me Manchester City. Dhe Manchester City është një skuadër që sigurisht që pranohet edhe humbja, Bayerni ka treguar që e ka mundur Manchester City 1-3 atje dhe ka bërë një futboll, por sigurisht tashmë aty ka ardhur një trajner si Pep Guardiola. Dhe po ti referohem ndeshjes së parë, çdo gjë mund ta mendoja, por kurse si nuk e mendoja që të paktën ajo ndeshje të përfundonte 3-0. Mirpo futbolli nuk luhet me raste, futbolli nuk luhet që domthonë ke humbur këtë apo ke humbur këtë apo ke bërë volum loje, sepse po të shikojmë volumin e lojës të Bayernit vërtet ishte i madh, njësoj si puna e Napolit dje që bëri volum loje, por ndeshjen e kështu që për të shkuar te pyetja juaj them që nuk mbase një fitore, mbase një fitore e Bayernit, mbase është edhe e pranueshme sepse fundja, domethënë Bayerni po luan në stadiumin e vet, por ditë them që e shikoj pak të vështirë për sa i përket kualifikimit, pasi rezultati 3-0 vërtet s'kemi të bëjmë me gol fushë, domethënë çdo gjë është e hapur, siç mund 3-0, edhe ajo që ndon më tepër Joey është këto rezultate janë kthyer më tepër, sepse po ti referoheshim ta takimeve të Milanit për shembull, Milani sa herë që kishte fituar 1-0 në 7-8 raste gjithmonë ishte kualifikuar, dy herë kishte qelluar që ishte bër. Aq më tepër atëherë kur kishte fituar me rezultat më thellë, ka qelluar që janë mundur 3-0, rastet e Barcelonës me Paris Saint-Germain për shembull i kalojnë gjithë parashikimet, kur me trajnerin Emery për shembull Barcelona Paris Saint-Germain fitonte 4-0 dhe mundesh e 5. Në më thëmë, të janë gjërë, me gjitha të, unë po them që është, sepse ka dhe diska tjetër. Në qofë se të shikojmë të një Inter Milan, bërtet është një derbi, por si do që tjetë, kur mendoj ekipet që kanë larguar nga Champions League, sigurisht skuadrat italiane më në fund, në 8 më të mirat e Evropës, në zorën 3. Edhe normalisht për plasja ishte pashmangshme. Me gjitha të, kur shikoj në kraun tjetër që Real Manchester City dhe këte Inter Milan, mendoj që të paktën për mendimin tim, duhet ishte Manchester City me Inter ose Real Milan, me gjitha të shorë, sigurisht që, por kjo është diçka që në skuadrën italiane tashmë them që e kanë hedhur një hap dhe normalisht Angelotti jo më kot ka thënë që domethënë e pres Maldinin të takojmë në Istanbul, se gjithë kanë kujtuar sikur të thoshin sikur ore duke se do vi Angelotti ke Milanin, por ai është një takim i finales. Tami dhe pyetja e fundit, ka çfarë diskuton Interi sot?
Ka një fitore 2-0 nga ndeshja. Jo, ajo që e bën komod dy skuadrat sot, unë do thoja që shiko, ato sot mund të kenë spektakël. Mm-hmm. Janë ndeshje që mund të kenë brenda ashtu, por nuk mendoj se do kenë histori për sa i përket kualifikimet. Unë do thoja që Manchester City dhe Interi e kanë hedhur hapin e tyre. Janë skuadra që normalisht janë ndihen shumë komode, më ndihen shumë komode, aq më tepër që Interi këtë fitore ka bërë të pastër me dy gola në Benfica, gjë që edhe ndeshjen e parë po të referohemi statistikave ose po të referohemi kuotimit të ndeshjes, sigurisht që Benfica ishte shumë superiore në letër për sa i përket ndeshjes parë, ndërkohë që ja kemi një Inter që ngjallet Lukaku, kemi një Inter që në 5 javë të fundit në kampionat, mos harojmë, ka dy humbje dhe tre barazime. Mm-hmm. Humbja e fundit me Monza në Serie A ka bërë që Interi tashmë të jetë jashtë kaqes më të mirë të Champions League-s, gjë që nuk e meritonte sepse para 4-5 javësh sigurisht ishte në vendin e dytë. Mm-hmm. Tashmë e ka përzyer Lazio, po ka përzyer Roma, megjithatë sigurisht që sot, domethënë larg qoftë një eliminim i Interit sot, domethënë kjo nuk ka lidhje me Inzaghin sepse Inzaghi mund të ketë ditën e numëruar tek skuadra interiste, por unë do thoja që Interi nuk mund t'ia fali vetes kurse si që një fitore që ka bërë në Lisbon 0-2, sigurisht të rrezikoi sot në Milano. Çdo gjë mund të ndodhi, por mendoj që rezultati më i keq i Interit mund të ketë qoftë një barazim, por që të shkoj më te e shikoj. Ndërkohë, për Bayernin thash njëherë, për Bayernin deri te fitoria bavareze mund të shkoj, por kurseci nuk mund të shkoj më tepër sepse tash do të kemi, domethënë, ke pasysh gjërat, ne themi si është situata, pastaj se çfarë ndodh në futboll, gjithë janë pranishëm. Un po vë basin e kundërt, un kam besim tek Bayern. E çuditshme. Nëse thon do të jap një drek, të garantoj që siç janë operatorët tu, një 5 drekë arresti ke vetëm zgjidh lokalin. Tami, faleminderit shumë për bisedën. Ishte kënaqësi. Mirë, faleminderit dhe juve për vëmendjen. Bashkë do ndajmë këtu, ritakohemi nesër si gjithë në 7:05.